The Touch of Sun, kompleksi rezidencial më unik, me standardet austriake të ndërtimit. The Touch of Sun, projektuar për të jetuar, rezidenca më luksoze në Shqipëri. The Touch of Sun, ofron rreth 100 apartamente komode, me parkim të madh nën toksor, punime shumë cilësore, izolim të lartë, termik dhe akustik. Ambiente argëtuese, pishin, kënd lojrash për fëmi, palestër, kinema, sal për organizime eventesh e të tjerë, shërbimi siguris 24 orë. The Touch of Sun, përfaqëson shtëpinë tuaj ideale me pamje plot dritë në një ishull plot gjelbërim. The Touch of Sun. Shijo klasin, prek diellin.